letër e hapur për Zotin Edi Rama. Me këtë letër, ju drejtohem me shpresën se do të ledzoni dhe do të kuptoni shqetsimin tim dhe të shumë qytetarve shqiptarë që ndajnë një përvojtë në gjashme. Unë jam një punëtor në një ambient call center, ku kryi dhe tyrën time për gjashë orë në ditë. Në emër të të gjithë kolegëve të mi të punës dhe të shumë qytetarëve të tjerë, dua të ndaj me ju disa shqetësime dhe refleksione që kanë të bëjnë me situatën tonë të përditshme dhe politikat që janë në fuqi. Situata në call center nuk është e lehtë. Ne jemi ata që kemi kontakt me klientët, ata që përgjigjemi për shqetësimet e tyre dhe ata që përfaqësojm kompaninë për të cilën punojmë. Me gjitha të, për kunder punës së palodhur dhe për kushtimit të palve të trejta të call centerit, situata jonë është shpesh e ndërlikuar dhe jo e drej. Politikat që janë në fuqi janë të dobta. Ne përbalemi me kushtet të rënda pune, pagat janë të ulta dhe kemi pak të drejta të punës. Në disa raste, mungon respektin da i punonisve dhe gjdo tentativ për të organizuar sindikata apo për të ndryshuar këtë situat përbalet me pengesa dhe kundërshtim. Zoti Rama, ju ftoj të vini të punoni në ambientin ton të call centerit për të parë me sy tuaj se si kemi punuar dhe jetuar për vite të tëra. Nëse do të bënit këtë, do të kuptonit se këto nuk janë thjesht statistika, por janë jetët tona, ëndrat tona dhe sfidat tona të përditshme. Unë nuk kërkoj shumë, por dua të ndihmoj të sigurohet një punë e drejtë dhe të ardhurat e kënaqshme për të gjithë punonjësit e call centerit, si dhe të gjithë qytetarët e Shqipërisë. Kjo nuk është vetëm një çështje e drejtave të punës, por është një çështje e dinitetit njerëzor dhe e drejtësisë sociale. Ju lutem, shirtoni politikat dhe ligjet që janë në fuqi dhe merrni masa konkrete për të përmirësuar kushtet e punës tonë. Ne nuk jemi vetëm punëtorë të thjeshtë, por jemi qytetarë shqiptarë që dëshirojmë të kontribuojmë në zhvillimin e vendit tonë. Bashkohuni me ne në këtë sfidë dhe ndihmoni në krijimin e një Shqipërie më të drejtë dhe më të mirë për të gjithë. Mary Speck.